kuptoj. Ndërkohë që jemi duke folur bashkë në Parlamentin Europian në Strasburg, ka nisur edhe momenti, fjalimi, parashtrimi i ekipit. Sot pritet edhe të votohet ekipi i ri i Ursula von der Leyen. Ajo çfarë ka tërhequr vëmendje për dy postet që na interesojnë ne më së shumti, në fakt që është komisionerja për punët e jashtme dhe ajo e zgjerimit, duket se të dyja nuk është se kishin ndonjë fokus të veçantë tek dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, madje janë përgjigjur shkurt vetëm pas interesimit të eurodeputetëve. Tashmë nga data 3 ato do të jenë në funksion, mendon se do të ketë një qasje të re në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, do të ketë një të dërguar të ri të posaçëm, do ta marrë këtë përsipër Kaja Kallasi, komisionesi, shefe e politikës së jashtme, çfarë mund të ndodhë? Po me zotin Lajçak kur caktuan një takim tjetër i ri në dhjetor, i cili nuk do të sjellë asgjë. Kjo është një takim i cili do të jetë, le të themi, një tek të cilin duhet ta përmbush zoti Lajçak për rrogën e dhjetorit, absolutisht. Dhe unë mendoj që zoti Lajçak është në kërkim të një pune të re. Ai ishte zgjedhur fillimisht i propozuar për ambasador në Zvicër, por kjo dështoi rrugës dhe zoti Lajçak nuk ka ende një pozitë me administratën e re të Bashkimit Evropian, kështu që është gjithashtu duk në kërkim të një pozite të re. Kështu që në kohën sa zoti Lajçak është në krye të ekipit të BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, nuk do të ketë fare asnjë lëvizje, sidomos në kohën kur Kosova është në zgjedhje dhe çdo lëvizje e dëmshme që mund të vinte Kosovës do të ishte në dëm të Albin Kurti dhe lëvizjes së vendosjes, dhe këtë ai nuk e pranon dhe nuk e bën sepse ne jemi në zgjedhje. E para, e dyta, mendoj që me ardhjen e njerëzve të ri në Bashkimin Evropian, sidomos shefës së jashtme për politikë të jashtme Kaja Kallas, do të jetë një mundësi e mirë, sepse ju e dini që zoti Borrell dhe zoti Lajçak vjen nga dy shtete të cilat nuk e njënin pavarësinë e Kosovës. Këtu pritet një qasje pak ma proaktive për Kosovën në dialogun Kosovë-Serbisë, madje zoti Vučić, po rikthehemi te pjesa e parë, ai ishte mjaft kritik që thotë një estonez është caktuar, fillimisht është caktuar një kroat raportues i Parlamentit Evropian për Serbinë, pastaj një estonez është caktuar raportues për nga Parlamenti Evropian për Kosovën, pastaj shefja për politikë të jashtme është nga Estonia, në ndërkohë gjithashtu shefi Bashkimit Evropian në Kosovë është nga Estonia. Dhe si duket kjo nuk i pëlqeu Serbisë dhe Vučić, sepse mendon që Estonia, për faktin që Serbia është e afërt me Putinin dhe Rusinë, ndërkohë që Estonia është në vazhdimsi në përkrahje të Ukrainës, Serbia mendon që kjo mund ta dëmtoj dhe nuk i pëlqeu fare. Kështu që pritjet nuk mund të jenë të mëdha dorën zemër, sepse aty në funditës është institucioni i Bashkimit Evropian mbrapa, aty nuk vendos vetëm Kaja Kallas, po vendos mekanizmi institucional. Megjithatë, pritet një qasje pak më e re në pas zgjedhjeve të Kosovës në dialogun asaj që njihet Kosovë-Serbi. Dhe unë e thash, me ardhjen e zotit Trump, me një qasje të ri të Bashkimit Evropian, mund të ketë një shtyrje për palët, për me përfundu procesin dhe jo lutje. Pra, nuk do të ketë lutje, por do të ketë shtytje për me kry procesin e normalizimit Kosovë-Serbi. Se çfarë do të jetaj, mbetet për të parë dhe për të vlerësuar pasaj kjo proces. Falenderoj shumë që ishe sot me ne. Ditë të mbarë. Faleminderit shumë.